kthyem sërish te apartamenti 2X me një duar dërtitë të fortë për Albano Bogdan. Hajde pane. Albano, kam një pyetje shumë sinqert. Pse hyn sikur të kemi të gjithë lek borx? Se qyesh hap këmbë, hap krahët, sikur çka. Hyr njerë siç mund të hyjë një njerëz. Jam thjesht një fshatar i thjesht, s'di të ecë i bukur, kaq. Po mund ndodhë një herë të ecësh bukur, pa të shopak. Me qira lafi sot je bërë shumë i bukur, me veshur me këtë Fred Mercury shej? Po. Keni të njëjtat shije ju të dy? Po. Hajde, urime. Kur ta plotësoj dhe unë kuotën e Fredit, do bëjmë dhe unë biseksual. Kjo vajti me gjysmat e femrave të planetit. Të bëftë mirë. Dijon. Unë kam kapur as gjysmën e palatit akoma. Dakord, kje dhe pjesën e dytë palatit. Dijon, do bësh shpejt një lokal, dakord? Një lokal? Po, një lokal. Je pronari një lokalit. Lokal! Je një kosis dhe kamarier dhe banakjer. Okej. Okay. Zakonisht ka pas punuar ju deda, po tani do fillosh punosh ti. Mirë? Punon motra jote më të shkeja pa merak fare. Visjan, do jesh në një takim, por nuk do të jesh shumë i gatshëm. Kemi një tabaka këtu? Falë, ku e ka hyre kjo lokali? Ande nga hyre, vla. Po, këtu ishë jashtë. Ande nga, ande nga hyre është hyre lokali. Jo, me që aty, kape që ka tavolinë vene qëndër, që të pishka vera atë. Ule a bazhurin, to, kape ato tavolinë atë dukarike. Taksirate ke, vla. Jo, më kom qef shumë, fakt. A ke qef? Kur një moj tjerët. Ja, ve aty në mes fare. Aty në mes. Bo, urdha. O i paft. Urdha. Do të heq nga puna. Se? Pse më shef? Në sensin. Pse më shefo? Qa shef thumor, ku shef unë jam vet, i vet punësuar. O e pall, qa e thu shef. Kujti thu pall, shef. Kujti thu marrë tavolinën ti, unë jam klientër. Po për veten tate, mor burr. E, për vetin, po. Kap karike tash më, okay, kap tavoli, kap karike. Me kujdes mos i përplas se ciflosen ato. Falshë. Daj ti lyej. Falshë. Çaj thumër pall. O ti, kujdi thu pall më vëlla. Thash vetes pall. Zotri, më falni, ju lutem. Po patët mundësi, po deshe e sjellun, po edukatën e familjes tregon. Po. Jam familje degeneruar, ka mundësi ta morësh karike ti. Pa lidhje. Si jam prish ta klienta kështu më vëlla, si marr vesh. Që mos ju përstysh në kafe këtë? Do ta t'i hydhe. Urdhëro, qëfar do merni? Po pres dikë. Po pre dikë, pëse qashtu lulisht e ishë, po pre dikë? Merni dikë, nuk ca, pjeta qa do haqë, qa do pish, jo qëfar do bësh. Po pra, qa do haqë, qa do pish, që nuk kupton kur po pres dikë, do thot që po pres dikë dhe s'do përësis tek pull, që të përësis dy pull. A, do beni dy veta do me thënë dhe pasaj do porosis po. një gjë, dy veta, jo se jemi qune mencëne, me një spinaj ndajnë mes, eh? Se zotri nuk jemi mencë, jemi bar, kafeteri, mezeri, qofteri, pasticeri, roba qepsi. Më falë, po roba qepsi pse? Më falë, nuk të pëlqyen gjithë të shërbimet e tjera të roba qepsia të ngeci puna? A, do mlesh? Prit sa të duash, derë në 10 pa qerek, e ke orën 10 pa 10. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Eli, kapni karike uluni ku doni, merrni tavolinë. O vllai, është me mua mo. Eli. Okay. Eli. Eli, apo erdhe. Si je? Si je? Po sa më bëj qefi që të shoh. Edhe mua shumë. Kafsha plagën, domethën. Si je? Mirë. Mirë, ç'a do merrni? Sa shpejt erdhe plagë. Jo, erdha se, po se ke gjysmë orë po pritet, se jemi lulishtë këtu. Je prisni njëri tjetër apo do porosisni? Jo, okay, mund të porosis. Okej, okay. Shyshyr, se e bëm si lulishte këshu. Se si jemi lulishte, të thash dhe që parë, më falë zonjë, po për asë qaroja që jemi mezeri, qofteri, pasticeri, rosticeri dhe roba qepsi. Po këtë qa ka që është ka që tensionuar, më sa ula. Ka pordhme, është kamarier, o lale, kamarier bloku, mërën 800 lek bakshishe. O të lutem, një shampajnë se jemi për pjaqere. Kurse për mua një gjë pa alkohol, të lutem. Po, si pa alkohol? Që shke po palko për qashtu, qerë dhe fëmijë, do të rëshërë me kosë. Po meri një gjime alkohol, dhe më vjen keqë të shi. Po atë duam është zotri, që problemi keti? Më falë, okay. Si e do, të gjatë e të hola, po të shkurëtër birën, se ka dy këshu. Shiko, o vlaj, stelën e kisha unë. Po pra, stelën, si e do. Nuk për a, okej. Okay. Sile. Pe zot. Në rego. Ta e pish një birë për momentin. Falim derit, e shumë i sjellë. Na, po shumë merë gjatën ti. Kje kanë më shumë ti, gjërat.
Shikon, po mendoja sikur të lëviznim diku tjetër, të shkonim diku larg ose. Os, sa erdhëm, do të thotë ti kishim pirë këto se do i paguajmë vet. Ti kishim pirë do. Po lëvizim, s'ka ne gjë, po themi ja dy fjalë, domethënë meqë erdhëm. Si e mirë, si ka lënë dita? Në fakt e kisha shumë dëshirë, shef, që jam pak e emocionuar. Edhe unë në fakt jam pak e emocionuar edhe doja të thoja diçka. Në fakt edhe unë doja të thoja diçka. A do të thosh ti? Po. Sa mirë. Ma thuaj ti e para po ashtu. Po jo, ma thuaj ti e para tani se me që nisë ti ma thuaj ti. Vari lesht unë, ma thuaj ti, s'ka problem. Ti e femër, duhet të respektuar femra. Po, po jo, se unë e kam... E hëfë thuaj e njëri se! Kemi parë amen duke një zëradhën të gramos druqi për fjallë, kështë do flasim pari. Shkrepe njëri, shkrepe. Okej, okej, mirë, do t'a them unë, do t'a them unë. Visjan, ti e di që ne kemi kaq kohë që po bashkëtojmë. Po. Dhe që mardhënia jonë po shkon shkëlqyeshëm. Po, sigurisht. Dhe që prindrit tanë e kanë konfirmuar. Po, po, po. Unë kështu që po mendoj që duhet martohemi. Jo. Jo. Si jo? Jam shtatzan, më. Edhe ti je shtatzan? Je edhe ti shtatzan? Jo, më kisha fjalën për ty, si e them, pse je shtatzan ti më? Po, jam 2 muajsh unë. Në 2 muaj kena qenë alijet bashkë, më. Po ti pas ke qenë gati, pas e pas vezorët gatje, të më prit mua? O, Visan, po ashtu ndodhi tani, qa problemi ka, qa të bëj unë? Ndodhi tani. Ndodhi, ndodhi, nuk ka fajt vajtë, ndodhi. Se... Nuk e mbajmë dot më simi gati, unë jam fëmi për vendemi. Si simi gati, po nuk jam gati me fshim mutin e bebit, moj. O, Visan, lëri këto teka, ne jemi gati, shumë gati jemi për të pasur një fëmi, shumë gati jemi. Fani, do meni në gjë tjetër se ngele 2 orë me 2 bira. O, zotri, bojt, po... Kemi halë... Po nuk jemi maternitet në këtu ta që nga pjellës ti. Këtu jemi bar, kafeteri, mezeri, pasticeri, rosticeri, rrë dhe roba qepsi. O, zotrin, falë po roba qepsi pëse... Mos se pytë më, ja, do fillon. Sepse shumise njëzve nuk e mbyllin gojen dhe ja u qepim. Në rastin konkret, pas kanë mbyllat zgjë, pas kanë ngellë qazan pa djenin e zotit. Ure, shikot është i se... Unë mendoj se duhet diskutuar këtë gjë pak më thellë. Po sigurisht, po. Ikëm diku tjetër ta sarojmë sepse duhet ta sarojmë. Po jo, më pse do të ngjitur këtu, do rini diskutojnë i ratë, ç'është kjo? Rit, ju hap dhe ju mendim se më futet shumë, më bët më vutni sikletë. Jo mos ta futet ne, u futet vetë. Ti je unë tash. Mi do ikni? Po më do. Paguani dhe ikni pra. Ç'at paguim? Ç'at paguim? Ato më shpit. Po do bëjmë baba, s'pagu gjon. Jo më jo, ti do martohemi një herë ne, pastaj do bëjmë fëmijën. Ore vlam, falti një sekundi, të obrasi i shpi zë unë të shi. Qa, falti, qa të keshe ka të martohesht ti? Të besh babat që të keshe ka? Pëse ka i gjo shumë të keshe. Qa të kja si të keshe ka? Unë kam një cen, biologik, që unë jam shterp prej 78 vitesh, jam steril, mërë, zbëjvë do të fmi unë. Më ka kemoj! Po dojtë një problem i vogël është kuj ma... Jo, i vogël fare është. Problemi më i vogël. Kysë bënd do të fmi, si punojnë, nuk i vrapojnë ata, maratonë o makët për të veze. Dërsa ty të pas kanë vrapuar një 1 milion të sobë brënda, dhe kënë gëllë shtatë zanë. Ky është ne problemi madhë. A, shef, që është problemi madhë? Por është dhe i madhë një kosi shumë, të jemi sinqertë. është dhe i madhë? Këto kush dhe i paguaj, se që mos dalim jashtë teme fare. Do i paguaj baba i fëmis, dhe me thonë që unë snuk. Tanina, thuaj, kush është baba i fëmis? Ky mora është baba. Si ky mis, më punojnë me tia, a je ishe këtu ti apo? More. Jo, ti të punon, po s'tjep rezultat. Më fal, më fal një sekundë, se unë më duket se që kam gatruar dhe po të... Jo, je gatru, je fut labirint, vajz. Po je sigur ti? Jo, po. Ka më shumë gjas atjet ky kamarieri, baba i fëmijës se unë. Po... Për kokë të fëmijëve, që si kam bërë akoma, mos vafsha gjallë në dede, vdekësha qorë, po e kam prek në njerë me dorë. Ere parë që shof njërë, dhe së shas tipi im. O, Visjan, po si dhe a bëjmë të ani? Unë them të a ishni. Jo. Jo, më jo. Kjo gjëja nuk ndodhë, jo. E, po mirë, unë them të mbani. Po sigurisht të mbani. Ashtu them të mbani. Po me të mbani. Të mbani. Të mbani, të arrisu. Ashtu, unë them të mbani, të martoheni, se pune madhe se, sa shu, se ka me tje. Pune madhe. Paguni dhe këto faturën, si njerë, se këto do i paguj t'i kushtë, se si duke t'ja, s'pagun faturat si, ka shpërbjër në klerin kjo edhe, por i të botës t'ashtu da. Që
shiko, e rëndësishme është që do bësh baba. Mirë. Rëndësishme është që do bësh baba. Mirë. Do bëhem burr, do ta marr. Se kur e ta mbash. Ta mbaj ajo një 9 muaj. Pastaj do e mbash ti. Pastaj? Tashi, pajtoni. Pajtoni tamam. Pajtoni, çon kom. Puzën usën, faqe. Mos pullim, pullim buzë mua këtu, se jemi shpi publike, mi rosticeri me zeri, ka zhe dhe roba që pëti. Nuk jemi shumë. Puthen nusën faqe. Puthen nusën faqe. E se puth ke shpia. Puthen nusën faqe. Puthen nusën faqe. Të trashëgojeni. Parim deri. I pari dhe i fundit. Mos të shofi më rrugve. Jo. Më falë. Po këto kohë, ku ke qenë ti këto kohë të fundit? Po kam 2 muaj në Afrikun. Në safari ati, atë pa ta thënë. Në Afrikë, po ti ka dhe me ngjyrë. Mi në Afrikë janë ata, kështu që masin tokën, i ke parasysh. Hajte trashgojni dhe t'i rojë kalamani. Kumbari fëmijës do bëhet Albano. Bajme.